Nëse flasim për skulpturat në Shqipëri, vështirë të mos na shkojnë ndërmend shtatorja e Nënë Terezës, ato të vëllezërve Frashëri apo heronj të tjerë, që duket sikur kanë pushtuar me historitë e tyre, sheshet dhe lulishtet. Mirpo sa efekt kanë ato sot, kur gjithnjë e më shumë shoqëria orientohet drejt veprave që rrëfejnë apo ushqejnë botën shpirtërore. Osman Zamani dhe Anxhela Hidri në rrëfejnë një koncept të ri të ndarjes së hapësirave, dhe jo vetëm ato të hapësirave publike, por edhe atyre private. Qëllimi im kryesor është që veprat e mia ti bashkangjis ose ti stilizoj edhe me formën e natyrës. Ashtu sikurse dhe shumë pedagog të tyre apo arkitekt në vend, edhe këta student mendojnë se Tirana ka nevojë për më shumë frym, për tema më universale, në vend që të mbytet vetëm me vështrimet e egra të heronjve. Kjo vepër në qoftë se do të zmadhohet pra në dimensione më të mëdha, sigurisht që mund të vendoset në një shesh, në një park, megjithse që thuash. Por deri më tani, fjalët kanë rënë në vesh të shurdhët, por ashtu sikur se gjithnjë, veprat e tyre edhe këtë herë do të kthehen në vendin ku kanë marrë formë. Askush nuk e kthen kokën nga veprat e tyre, sepse fundja duhen para që edhe këto bocete të bëhen vepra të mëdha.